par dhe kishte disa ndoshta portale apo media të cilët e shprehnin qartë dhe saktë që Ilirmeta po i shmanget drejtësisë. A jeni gatshëm ju të përballen me drejtësinë zonë Meta? Absolutisht, mos keni asnjë shqetësim, do përballemi edhe me ju, do përballemi edhe me drejtësinë, do përballemi me çdo të vërtetë. Faleminderit. Faleminderit. SPAK është aktivizuar dhe për 2 denoncime të tjera, të cilat ka dërguar në foroshi. Është aktivizuar për 100 denoncime. Faleminderit. Problemi është që incineratori nuk është atje. Ky është problemi. Faleminderit. Marrni informacion mbi kallëzimet tuaja zotë. Jo, për kallëzimet e mia nuk kam marrë asnjë informacion. Faleminderit. Dërguar shkresa për ndoshta cilat janë ndotimet. Kemi dërguar, por nuk kemi marrë asnjë. Faleminderit. Mirupafsh. Pra keni ndjekur kështu zotin Meta, për rreth 2 orë ka qëndruar në SPAK zoti Meta, kreu i Partisë së Lirisë, i cili tha se nuk ekziston asnjë akt apo shkresë që ai të ketë nënshkruar në interes të dikujt. Dhe si kurse e ndoqët pas daljes nga SPAK, ka dëshmuar pra e theksoi për rreth 2 orë zoti Meta për çështjen Qes Dia, tha se kjo është një çështje që diskutohet dhe diktohet politikisht nga Edi Rama. Lidhem përsëri me Klodiana Lalën. Në këto çaste